Pjestarët e armatës së Republikës së Maqedonisë sot herët në mëngjes në afërsi të digës Palurci në drejtim të Bogdancit në rajonin kufitar të territorit të Republikës së Maqedonisë, parandaluan përpjekje për kontrabandimin e emigrantave në automjete motorike, të cilat janë drejtuar nga shtetas të Maqedonisë. Armata e Republikës së Maqedonisë kumtoi se në aksion është parandaluar kalimi ilegal i 11 shtetasve të huaj, prej të cilëve 6 janë fëmijë. Në pajtim me kompetencat, automjetet me drejtuesit dhe kalimtarët ilegal janë siguruar dhe janë dorëzuar organeve kompetente të Ministrisë së Punëve të Brendshme për procedurë të mëtejshme. Pjestarët e armatës së Republikës së Maqedonisë mbi një vit me kryerjen e detyrave si që janë vëzhgimi, patrullimi dhe kontrollimi në rajonin e përgjegjësisë, parandaluan dhjetra ndërsa në ditë të caktuara edhe qindra përpjekje për kalimi ilegale të kufirit shtetëror, kështu që sot numri i përgjithshëm është mbi 10.000. Masat të cilat armata e Republikës së Maqedonisë i zbaton në pajtim me detyrat e ndara të vendimit të presidentit të Republikës së Maqedonisë dhe komandant suprem të forcave të armatosura në mbështetje të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Policisë Kufitare, përmes sigurimit të përforcuar dhe të pandërprerë të kufirit jugor dhe verior, japin efekt pozitiv dhe kontribut përkatës në ruajtjen e sigurisë së qytetarëve të shtetit tonë. Armata e Republikës së Maqedonisë është e gatshme të përgjigjet çfarë do lloj të prishjes së sigurisë së integritetit territorial dhe sovranitetit të Republikës së Maqedonisë, duke i përfshirë edhe përpjekjet për hyrjen e dhunshme në territorin e shtetit tonë, që është e pranishme nga fillimi i krizës së emigrantave, theksohet në kumtesën e armatës së Republikës së Maqedonisë.